Pas dështimit të Kievit për të paguar borxhin gigant që i detyrohet Moskës, Gazpromi Rus deklaroi se për çdo furnizim të ardhshëm me gaz, Ukrainës do t'i duhet të paguajë paraprakisht. Giganti i gazit pretendon se është i detyruar të veprojë në këtë mënyrë për shkak të mos pagesave kronike të palës ukrainase. Ai kishte paralajmëruar se do t'i ndërpriste furnizimin vendit fshinj nëse nuk shkluente detyrimin prej 1.95 miliard dollar deri në 10 të mëngjesit. Zëdhënësi i Gazpromit Sergej Kuprianov deklaroi këtë fundjavë se asnjë marrëveshje nuk u arrit dhe se shanset për një takim tjetër ishin shumë të vogla. Nuk ishte kaq pesimist komisioneri europian i energjisë, i cili mori pjesë në bisedimet ruse-ukrainase. Zyrtari europian nuk e shet të pamundur mundësinë e një ujdie. Ai tha se do të vazhdojë përpjekjet për gjetjen e kompromisit, pavarësisht vendimit të Gazpromit për të mbyllur rubinetat e gazit. Ekspertët mendojnë se veprimi i kompanisë ruse mund të ketë pasoja për bashkimin europian. Në fillim të muajit Gazpromi i dha Ukrainës më shumë kohë në dispozicion për të zgjidhur ngërçjen e faturës së gazit, pasi mori një pagesë të pjesëshme prej 786 milion dollarësh. Kievi tha atëherë se refuzon të shlyejë të gjitha detyrimet e tij, në shenjë proteste ndaj rritjes së çmimit të gazit me 80% nga rusët. Çmimi i reduktuar për Ukrainën ishte pasojë negociateve të presidentit Viktor Yanukovych me Moskën dhjetorin e kaluar. Këtij lëshimi Gazpromi i dha fund në muajin prill, përpara pezullimit të skontos, fatura e pagesave të gazit nga Kievi ishte 269 dollar për 1000 metra kub, e tani Moskva ka çuar në 485.50 dollar, çka e bën çmimin më të lartë në Europë. Gati 15% e gazit të përdorur në kontinentin e vjetër vjen nga Rusia përmes Ukrainës, e për këtë arsye, anëtarët e Bllokut Evropian po e ndjekin me interes të madh situatën mes dy vendeve.